Që ti të kërkosh dosjen e dikujt, sigurisht do duhet të kesh informacion që Erla apo Gazi kanë dosje, se ndryshe si e kërkon informacionin. Me lafe shqiptarësh, që ky është spion, ky ka qenë spion, pra, me lafe shqiptarësh do thuash ky është spion sepse ndërkohë ke dëgjuar një histori se ku ky ka spionuar. Pra kjo është indicie që kërkohet në atë rast. Do të kemi parasysh për një arkiv 50 vjeçare e shtrirë në disa institucioni që është grumbulluar në një institucion. Dhe në që si ti thua, dua dosjen Erlës apo Gazit, që mos duket se kur, po, se s'kemi moshën. Me moshën time edhe të ndën, po, nuk, po, nuk kemi moshën për atë çështje. Sigurisht që autoriteti nuk do duhet kontrolloj miliona dokumenta. Pra ka një lloj sistemimi, si në çdo arkiv, ka një lloj sistemimi të këtyre dokumentave, si pas subjekteve apo çështjes. Dhe në momentin që unë dua informacion sepse kam gjuar, apo kam lexuar, apo di nga informacionet të ndryshme që unë kam bledhur, që ka një dosje për Gazin, apo për Erlën, do duhet të regoj dhe historin ashtu si që unë e di, d'akord, që të orientoj autoritetin për të gjetur informacionin në morin e arkivës që ndolet atje. E rëndësishme është që autoritetin nuk të refuzon do të kërkesën me absurdin 32 vite pas rënjes komunizmit që dosja përbën sekret shtetror. Kjo është hequr. Si kunder, pra, pa, një qështje... Normale që unë të kërkoj dosjen, një dosje që përmban të dhëna sensitive, pa, për njerëz, për familjarë të ndryshëm, nëse, për dikë edhe sot, që të ta shpjegoj, edhe sot, për qëllime historike, një historian mund t'i merte dosjet që ishin të pak klasifikuara, sepse ka një kategori të caktuar dosjesh që ndërkohë nuk përbënin sekret shtetror. Pra këto të dhëna, një historian për qëllime studimore me radh i merte. Dhe ka rregulla ligji për drejtën e informimit se si mbrohesh, se si mbrohen të dhënat personale dhe të dhënat sensitive. Në këtë rast do të zbatohet ligji për të drejtën e informimit pa asnjë diskutim. Po e rëndësishme është që nuk ka më pengesë që i mban ato dosje të kyçura me logon sekret shtetror, a thua se po ruajmë një sekret madh shtetror, ndërkohë që ato dosje do duhet ishin hapur që në krye të hapura kanë qenë dosje të deklasifikuara. Që në krye të herës, kryeministri shpjegoi një herë pse e vuri një pengesë atë që bënte se kur po e hiqte, po dalje me aty. Pra, në fakt, mua nuk më rezulton që ajo, pra i propozimi parit a Ulan Ballës me zonjën Bushka, ja, të ketë kaluar në parlament. Ka kaluar, në këtë, ka në kaluar. Kaluar dhe i? Ka disa amendamente, pra da i thash që të mos, pra janë disa amendamente që janë bërë në komisionin e ligjeve, kemi bërë ne amendamente të tjera, ka bërë amendamente tuaja që kaluan në parlament? Deklasifikimi i dosjeve, hapja e dosjeve për çdo qytetar. Është juaj, pra, juaj Partisë Socialiste ai? Po, është i joni dhe ishte konflikti që ne kishim në komisionin e ligjeve, nëse e keni ndjekur atë debat. Po, pra, e ndoqa debatin, po, ata nuk bindin dakord me propozimin tuaj. Po, që është ky propozimi që ndruan mendim dhe e sollën në seancë 24 orë përpara. Çfarë ndodhi? Pati një marrëveshje se la pak vend aty për dyshime, çështja se si edhe brenda komisionit ligjeve, nëse e keni ndjekur debatin, se është një debat që ka zgjatur, deputetë të ndryshëm të Partisë Socialiste kishin mendime të ndryshme. Pra kishte edhe përplasje mes vet deputetëve të Partisë Socialiste. Dikush thoshte që relatorja përfaqëson mendimin e vet, po jo të Partisë Socialiste. Okay, dikush e kështu me rradh histori të tilla. Pat një tërheqje nga Partia Socialiste për të pranuar atë që faktikisht e kishin thënë publikisht, që ishin dakord me propozimet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Bën një lojë në Komisionin e Ligjeve, pra nuk pranuan, pasi pranuan 2-3 propozime tonat, një propozim nuk e pranuan dhe ne nuk e kemi votuar ligjin në Komisionin e Ligjeve, për shkak sepse nuk ishin marrë të plota propozime tona, pat një tërheqje në seancë dhe kemi votuar një ligj që ka 3 çështje kryesore. E para është propozimi jo i Ulan Ballës, a ishtë propozimi i autoritetit, po që një ligj të futet në procedurë parlamentare, pra ndaj ju i dhe votat tjetër, do duhet dhe votuat një projekt ligj Partisë Socialiste do se e kërkon të autoritetit? Shiko, Partia Socialiste mund të jetë edhe një ligj që rrit paga dhe pensionet.
fakti që e ka propozuar Partia Socialiste nuk më ndikon mua të mos e votoj. Jo, mund mos ju ndikoj juve ta votoj, po tani. Patjetër, do ta votoj pro. Kjo partia, e nxis, të sjellë një ligj për rritjen e pagave dhe pensioneve, do ta votoj pro. Lat, po, pra një çështje është çfarë ti voton? Ky ishte kali betejës Partisë Demokratike për 32 vite. Po, çfarë ti po e ka votuar ai në 2015 për turpin e Partisë Demokratike? Se ne bëm një ligj në 2008, na arrozoi. Po, në gjykat kushtetuese. Po, na arrozoi gjykata kushtetuese, ka lënë ca porosi gjykata kushtetuese aty, ka dhënë një opinion Komisioni i Venecias dhe ne nuk morëm më me ligjin. Ndërkohë që mund të kishim marrë vendimin e gjykatës kushtetuese, të merrnim dhe opinionin e Komisionit të Venecias dhe të përshtasim atë ligj që na arrozoi gjykata kushtetuese me rregullat E ka bër Partia Demokratike tani, zoti Bylykbashi e ka depozituar në parlament. Sa më pyete pse ja lat atyre? Po. Nuk e la shun atyre. Ja lan ata që ishin në qeveri deri në 2013. Po, dhe këtë ligjin që votoi Edi Rama për ngritjen e autoritetit dosjeve, mund ta votonte edhe PD-ja. Ti hapte dosjet. Se s'kishte nevojë ky për votat e Partisë Socialiste. Është ligj me shumicë thjesht, miratohet me 71 vota. Po ju pse se votuam? Pse se votuam ne? Pse se kemi votuar po ju pse e dhatë votën? Qeveri. Sepse unë... 18 veta ishit që e votuar. Ju nuk ishin 18, ishin më shumë se 18. 18, pra. 18 ka thënë zoti Berisha, tani... Jo, sa ishit? Besoj se ju nuk e merrni lajmet nga ju që të zoti Berisha. 96 vota, pra sa i dalin? Po, po ishim 24 përfaqësues të opozitës në sallë që votuan. 22 antar të grupit parlamentar të PD-s, pra dhe 2 ala. Zoti Mediu? Zonja Mesila Doda dhe zoti Nusret. Nusret, okay. Po. Që votuan. Pra 24 deputet të opozitës e kanë votuar ligjin. Pse më pyete? Sepse unë jam dakord me hapjen e dosjeve, unë jam dakord me deklasifikimin e dosjeve të sigurimit të shtetit, unë jam dakord që të heqim çdo kufizim për të kontrolluar dosjet e funksionarëve të lartë publik. Jam dakord me të treja këto çështje dhe e kanë votuar sepse e besoi një gjë të tillë. Unë nuk mund të them. Tani këto amendamentet e PS-s flasin vetëm për ish bashkëpunëtorët të sigurimit, po për hetuesit, gjykatësit, oficerët. Të gjitha dosjet që përfshihen apo që ka informacione të tilla në dosje që administron autoriteti, hapen të gjitha. Ka një proces tjetër për dalë tek ajo që ju nisët dhe latë përgjysëm. Është e vërtet, ne kemi çuar një ligj të plot për lustracion, se ky nuk është ligj. Ka çuar zoti Bylykbashi në emër të grupit tjetër. Ka zoti Bylykbashi në emër të grupit tjetër. Ka sjell ata do të bashkoni? Ka sjell, po patjetër Erla për lustracionin, ndalimin e antarëve të byros politike, gjyqtar, hetues, prokuror, cili do që ka cënuar të drejtat e njerëzit në komunizëm, nuk mund marrë në demokraci një funksion publik. Dhe pa tjetër që do e votojmë. Por nuk ka lidhje ky ligj me atë ligjin. Ky ligji ne kemi ngritur një autoritet.